Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Rrugtimi i Kosovës drejt pavarësisë mund të ndahet në 10 vjeçra, e 100 vjeçra, por është përjetësisht i lidhur me heronjt kombëtar dhe miqt ndërkombëtar. I dhimbshëm, paç Sakrinaj, ai është e djeshmja që nuk na lë të gabojmë në të nesërmen. Kësaj radhe, në zonën B sillet përmes shkronjave të librit Lindja e një demokracie të shkrimtarit francez Jacques Baudouin, kalorës i Legionit të Nderit dhe funksionar politik në disa pozita, dhe ai sonde është musafiri i zonës B dhe flet për detyrën e vështirë që ka marrë mbi supe me shkrimin dhe botimin e këtij libri. Dhe libri i shkrimtarit Jacques Baudouin është ky, i botuar edhe përkthyer nga frëngjishtja nga Urim Nerguti dhe botuar nga shtëpia botuese Buzuk. Dhe që për fillim i thojmë mirë se ardhje zoti Jacques. Mirë se erdhe zoti Jacques. Merci beaucoup. Atëherë, zoti Baudouin, pyetja e parë që lind natyrshëm me një dozë sforcimi, natyrisht, është çka është një francez kalorës i Legionit të Nderit? Dikë që mund të shihet si njeri i elitave, të shkruaj për një luftë në çoshe të Evropës, një luftë për çlirim në Ballkan, luftrat në cilin vend nga Evropa janë trajtuar me shpërfillje dhe si përplasje tribush. Pra nga ju dua ta di cili është burimi i një dëshire të tillë të pazakont ndoshta. Merci de me poser cette question. Ju falenderoj për këtë pyetje. Effectivement, il peut paraître surprenant. Po, sigurisht, kjo mund të duket e befasueshme, pasi që unë jam si profesion të parë jam shkrimtar, si mund të ndodhë që një shkrimtar nuk është një konflikt i largët, nuk është një konflikt tribush, është një konflikt në qendër të Evropës, që është konflikti i fundit të shekullit 20, ka qenë diçka shumë e rëndësishme, do të thonë ka lufta e parë faktikisht që e ka bërë NATO, në cilja nuk kishte bërë konflikte luftrash përpara. Më ka interesuar Kosova për 2 arsye kryesore, si që unë jam shkrimtar, shkruaj romane, më interesojnë shumë relacionet ndërkombëtare, mbrojtja, dhe mandej kur jam ardhur për herë të parë në Kosovë, kur kam qenë në kabinetin e kam qenë këshilltar i Bernard Kushnerit në vitin 2007, më ka qenë besoj udhëtimi i parë që Bernard Kushneri, ministër i punëve të jashtme, e ka bërë jashtë vendit, kur është nominuar, ka qenë udhëtimi i parë, do të thonë që e ka bërë, ka qenë në Kosovë, dhe unë e kom po që është me shumë emocione është ardhur, do të thonë një është kthy krejt aktiviteti i tij që kishte, do të thonë sipërfaqësuesi Kombeve të Bashkuara, dhe atëherë kuptova që diçka shumë e rëndësishme më kishte ndodhur në mes tij dhe këtij vendi. Dhe më ka interesuar të kuptoj arsyeën. Kur shkruan libër, gjithmonë kërkon, thonë çka ka fshehur mbrapa perdëve, për të kuptuar pse një vend ka filluar një luftë, pse një vend ka qenë viktime një diktature, të një pastrimi teknik, pse në qendër të Evropës pas 50 viteve paçe ka qenë një konflikt kaq të tmerrshëm në një vend i vogël që nuk e kishte kërkuar atë. Mirë, dhe pyetja e dytë, të cilën po sua bëra unë, patjetër ose zëshëm e bëjnë shikuesit, pse keni zgjedhur që Hashim Thaçi, ish lideri i Guerilës, tash presidenti i vendit, të jetë njeriu përmes të cilit e përshkruani rrugtimin e Kosovës nga okupimi në liri, ose për ta thënë në mënyrë më figurative, nga një errësirë në një ndriçim, ose nga një errësirë në dritë. Pse? Çka keni gjetur
të një personazh për të përshkruar luftën e Kosovës. Effectivement, là aussi, bonne question. Po, sigurisht, edhe kjo është një pyetje shumë e mirë, përgjigjja është shumë e thjeshtë edhe e that vetë. C'est un homme qui passe de Është një l'ombre à la person që lumière. kalon prej Un homme errësirës qui në passe de l'ombre à la dritën. lumière, Një person généralement, që c'est quelqu'un kalon qui a prej une très errësirës në grande dritë është një person që ka personalitet, Et ka quand shumë j'ai personalitet. étudié, examiné Kam son studiuar e parcours kam depuis, ekzaminuar la në rrugtimin e tij guérilla, prej guerilës jusqu'à e la deri déclaration në deklarimin d'indépendance, et puis jusqu'à son poste de pavarësisë e deri në président, j'ai vu postin qu'il y e avait presidentit. un chemin. E po që është Një një rrugë, një Et rrugtim. que c'était un homme qui avait une Kuptova vision që është një person pour që son ka pays. vizion për shtetin e tij, për vendin e tij. Des entretiens que j'ai pu avoir Dhe avec lui, takimet që j'ai i compris kisha que me dès te, le début, il kuptova avait une prej vision pour son fillimit pays. që ai Il e avait une kishte një vizion, një vizion européenne, evropian, pour la démocratie, një vizion voulait për faire de demokracinë. Kosovo Ai un dëshironte État, që Kosova të jetë një vend demokratik, laik, multiconfessionnel, multikonfesional, shumë fetor, me shumë parti. Dans une région du Do me monde thonë, ishte një assez person në një complexe, vend të botës mjaft depuis komplekse, plusieurs me générations, gjeneratat të tëra, avait souhaité kishte dëshirë son pays që jetë vendi et tij, son peuple populli i au tij, diapason d'une në Europe diapazon moderne të et një Evrope démocratique. moderne dhe C'est un long demokratike. chemin, Do me c'est thonë très është një rrugë compliqué. shumë e gjatë, On sort shumë e de la guerre, komplikume, de devenir sigurisht kur del prej luftës, un chef d'État, që të bëhesh un një Ce qui m'a frappé, një lider i një c'est que, shtetit. et notamment au Do moment thonë des mu négociations de Rambouillet, gjatë qu'il negociatave était të apparu comme un Rambouilles, véritable është homme duk, d'État. është Un homme tregu d'État, si një c'est toujours très intéressant burgshtetas. à étudier, Do thonë gjithmonë avec sa është shumë personnalité, interesant sa të vision, studioj që ta njerëz, une certaine me lucidité vizion, sur me l'avenir, personalitetin, et surtout me mendje une prekësi, détermination një très forte. C'est ça qui me m'a thonë beaucoup frappé, gjithmonë më ka cette obstination. gjithmonë është duk që À është Rambouillet, ka pas, il était considéré comme extrêmement têtu. do të thonë në Rambouillet gjithmonë siç thonë edhe francezisht pak kokfort, ndoshta po gjithmonë e arsyetuar, do të thonë ai e kishte për qëllim çlirimin e Kosovës edhe në afatgjat edhe pavarësinë, pas pavarësisë, do të thonë edhe integrimin në Evropë, në Unionin Evropian, do të thonë, mu bashku me Evropën. Mirë, zoti Boduen, me gjithë se shkrimtarët nuk kanë kur farë deturimi as ndaj politikës, as ndaj politikanëve. Është ky trajtim i luftës së vështirë të kosovarëve për paqe, një farë larje borxhi për shpërfilljen me cilin Evropa dhe konkretisht Franca e kanë trajtuar luftën e kosovarëve për mbjetesë për gjatë historisë së saj. Apo konsideroni që këtë borxh Franca e lau me 1999 kur ju bashkua NATO-s për bombardime, për ta rikthyer një histori të padrejtë ndaj shqiptarëve. Sans doute. Ndoshta, sigurisht është në një farë mënyrë, është një borxh të cilën kemi dashur ta lajmë. Unë besoj personalisht që është dashur që të përfshihemi më herët edhe në mënyrë më të rrept në tërsinë e konflikteve të ish Jugosllavisë. Më kujtohet një fjali të presidentit Mitterrand atë kohë, e cilja më zhdoke e tmerrshme, do me thonë kur ka ndodhur konflikti në Bosnjë, i tretë, Slovenia, Kroacia, mandej Bosnjë-Hercegovina, dhe presidenti Mitterrand ka thënë duhet t'i lojmë kohës. Unë konsideroj, kom konsideruar edhe në atë kohë që ishte gabim, kur nuk duhet milion kohës, sidomos kur është fjala për çështje ushtarake, lufta, konflikte. Ndoshta kur i kemi lënë kohë palës kundërshtare, tani i kemi lënë me vite të tëra që të përbëhet, do të thonë të vazhdon të përbëhet një agresivitet i cili nuk ishte përballë mjaft pengesa, mjaft opozit përballë. Kur kryetari Chirac kur ka vendosur që të bashkangjitet, do me thonë NATO-s për fushatën e bombardimeve mas Rambujese, unë e kam menduar që ishte një formë të mirënjohje, ndoshta evonuar, po efikase, të cilën kena mujtë të ju japim, ndoshta
shqiptarëve të Kosovës, po kjo më angazhon vetëm mua, kjo është personale. Mirë, une këtu do të bëj një pyetje në mes që ta bëni dallimin në mes Mitterrandit dhe Shirakut. Mitterrandin e trajtoni si një politikan të ftoft me traditë franceze, kurse Shirakun në një farë mënyre po e trajtoni si me një dozë humanizmi që nuk ka qenë dikur shenjë ose nuk ka qenë një mirësi e udhëhecëve francez. Pse ky ndryshim të Shiraku? La différence est très, enfin, à mes yeux, Për mendimin il y tem, avait chez le président Mitterrand, tek presidenti Mitterrand ka pas shumë realizëm mais politik, aussi beaucoup de cynisme. por edhe shumë cinizëm. Je n'oublierai jamais que Kur nuk do ta Mitterrand haroj, a kur dit, Mitterrandi ka thonë au discours devant në le fjalimin para Bundestag à Berlin, Bundestagun à propos de l'Union për soviétique, sa i përket les missiles bashkimit sont à l'est sovjetik, et les pacifistes sont à l'ouest. Misilët janë në Pasi lindje, vous rappelez cette phrase paqësorët extraordinaire janë në qui perëndim, do me thonë kjo është një fjali e jashtëzakonshme që i tregonte sovjetikëve, do me thonë që i dishim, do me thonë se si ishte puna dhe do me thonë i kujtohet sigurisht ky epizodi, do me thonë fundit, përfundimit të luftës së ftoftë. Mitterrandi ka qenë shumë cinik, do me thonë, ai ka njoft e ka qenë, do me thonë, për luftën e dytë botënore. Shiraku, do me thonë, nuk e ka njohur atë fëmijë. Edhe mendoj që zoti Mitterrand ka pas, do me thonë, i ka pas parasysh të gjitha dramët që mund të ndodhin prej luftës. Do me thonë, ai gjithmonë ka qenë shumë i kujdesshëm kur ka qenë fjala për mjetët ushtarake. Kurse Shirak, i cili ka bërë, ka qenë në luftën e Algjerisë, ka qenë, do me thonë, ka pas mendime shumë opinion ushtarak, ai ka ditë se përballë agresivitetit duhet të reagojmë. Ashtu ka vepruar edhe në Sarajevo, kur ka qenë rrethum, do me thonë i ka dërgu, do me thonë artillerin franceze për të ndihmuar që të dalin edhe serbët për një urës të cilës ja koma haru emrin. Ka qenë shumë aktiv, ka qenë një person aktiv, kurse Mitterrandi më nuk ka qenë sigurisht që ka pas edhe ka qenë ma i moshuar. Ose ka qenë ma cinik, ose ka qenë ma i urt, tash nuk e di, kurse Shiraku ka qenë ma i ndezur. Mirë, ndryshe nga shumica e librave për luftën e Kosovës, ju keni vendosur që duke bërë një zhvendosje kohore, të bëni rolin e historianit për ta kontekstualizuar konfliktin mes shqiptarëve të Kosovës dhe të serbëve. Pse? Unë mendoj që nuk mundesh me kuptu çka ka ndodhur në vitet 1990 deri 99 pa pas parasysh, pa ditë se çka ka ndodhur në 100 vitet më parë, kur e kam kuptuar në realitet, do me thonë që ndarja që Kosova, do me thonë, ka qenë e konsideruar si provincë, do me thonë, sërbe, do me thonë, kjo kishtë të bënë me traktatin e Londrës të 1913, nëse nuk gaboj. Me thonë, darja është bënë në mënyrë arbitrare. Kur bënë darjët mas anglezve, rusve, austro-ungarezve, dhe me përfundimin e perandorisë osmane, me thonë, ka pas substrat historik shumë i fort, do me thonë, shumë i rëndësishëm prej viteve 90-ta, që me thonë që ka pas shumë dhunë, shumë të mere, shumë diskriminime të sërbëve ndaj populatës shqiptare të Kosovës. Nuk ishte mundësi ta kuptosh se çka kishte ndodhur në vitet 90-99, pa pas një hurit të mjaftueshëm për vitet paraprake, me kuptu pse në kohën e Titës Kosova ishte bërë në një vend me autonomi, kurse me Miloševićin, do me thonë, ai e ka suprimuar këtë autonomi, do me thonë, nevojitej, do me thonë, këtë gjatësi historike për lexuesin francez, do me thonë, për të kthyer në pyetjen e parë, lexuesi francez nuk kishte, vetëm historian kanë pas njohuri
njohuri për Kosovën. Du ta dini se lexues francez shumë pak kishin njohuri edhe ndoshta edhe se kanë ditur se ku gjindej Kosova. Për mendimin tim është dashur që t'ju shpjegojmë pse kena arritur në këtë situatë, në këto drama, pse kishte kaq shumë të mirakuj, pse kishte aq shumë urrejtje. Nuk po flas për urrejtjen e shqiptarëve, po flas urrejtjen e serbëve ndaj shqiptarëve të Kosovës. Kjo ishte mister, pse në Evropë me pas kaq shumë urrejtje, ka shumë diskriminim. Ishte pa kuptim për mua. Mirë, në këtë pjesë le ta quajmë të përshkrimit të historisë, ju flisni për betejën e Kosovës dhe mitin serb për të. Me që miti në vetvete nuk mund të jetë kriminal, a mendoni se miti për atë betejë, duke qenë dydimensional, si pretekst dhe referencë religjioze, e ka mashtruar Evropën për një kohë kaq të gjatë, apo Evropa thjesht s'ka dashur të di për Kosovën dhe shqiptarët e saj. Pra, pse Evropa ka humbur kaq raste për ta bërë drejtësinë për gjatë historisë? Dhe e ka kthyer përfundimisht dhe paradoksalisht lufta guerilile e UÇK-s në një farë atë drejt, po themi. Ose a është ajo UÇK-ja dhe lufta saj që e ka rënuar atë mit i cilin është krijuar për një kohë të gjatë. Ndoshta, ma ky miti, si çdo mit, faktikisht është konstruksion, është ndërtim historik edhe po çka është më e keqja që ka qenë destruktiv. Se një pjesë e popullatës sërbe ka menduar që shpirti i Serbisë, i vendit të tyre, gjindej në Kosovë për shkak të kësaj betejës historike, e cilja është bërë mitike, nuk është e vërtit. Unë nuk jam specialist i historisë të vendit, po sipas gjërave që i kam lexuar, i kam dëgjuar, kjo betejë nuk ka qenë një betejë, nuk ka qenë një ngadhnim sërb. Më thonë është ndërtuar, është fabrikuar, më thonë më mendoj se pala sërbe ka fabrikuar një mit për ta federuar popullatën në dy tema kryesore, që është tema i kështjellës ortodokse, do me thonë kundër botës perandorisë osmane dhe mande dhe identitetin etnik ndaj tjetrës. Evropa nuk ka kuptuar asgjë për shumë vite, ndoshta edhe shekuj, pasi që gjatë shekujve, gjatë 10 viteve, Kosova për Evropën, evropian, historian evropian, edhe ndoshta edhe ligjëratët, kursët edhe evropiane, Kosovën nuk ka ekzistuar. Nuk as emri, ose vetëm shumë pak, nëse i shikoni hartat i shekullit 18-19, shifni ndoshta Prishtinën, po jo Kosovën. Me thonë sigurisht që shumë vonë kanë filluar që të kuptojnë, edhe unë besoj që UÇK-ja ka ndihmuar shumë që ta bën Evropën të kupton që ishin duke luftuar kundër një diktature, po edhe kundër një miti i cili ishte destruktiv. Edhe unë besoj se ky miti i Kosovës për sot ka qenë shumë destruktiv. Mirë, po hymë në një pjesë tjetër të librit. Në librin tuaj, siç e thash më parë, ju e përshkruani rrugtimin e vështirë të Kosovës. Por për shqiptarët e saj sot është vështirë i besueshëm një konstatim i juaj, se Josip Broz Tito e përkrahte kauzën për Republikë brenda Jugosllavisë dhe se ai luftonte për të drejtat e shqiptarëve. A mund ta shpjegoni prej nga ky konstatim i juaj dhe ku e keni gjetur në historinë e, po themi, dokumenteve të cilët i keni lexuar? Se është një konstatim interesant që shqiptarët e Kosovës dhe të Maqedonisë do të dëshironin ta dëgjonin për arsye se për këtë nuk besojnë.
C'est possible que vous n'y croyiez pas. Është e mundur që nuk e besoni, nuk kam specialist, nuk e kam shpik, e kam lexuar në një biografi shumë të rëndësishme, domethënë e publikuar në në Francë, domethënë referencat e kam gjetë në atë libër, nuk më kujtohet emrin e historianëve që e ka shkruajtur këtë biografin, domethënë ka qenë shumë serioze, biografi shumë serioze, edhe Titoja nuk është i shejt. Duhet të jetë e qartë, po e kom lexuar, e kom gjetë këtë pohim ku thuhej që Titoja, sipas domethënë këtij autorit, ka qenë më i ndihshëm ndaj çështjes, ndaj ideës të autonomisë në thojzat të Kosovës. Për mu ka qenë një zbulim, unë nuk e kam ditur as pak, unë e kam menduar se ai ka dashur që ta ketë një status, jo status republike, po të një regioni, të një province autonome, ndoshta me nuanca të autonomisë të Kosovës, dhe kishte themeluar, kishte edhe fonde strukturore për zhvillimin e ekonomisë së Kosovës. Nuk e kam shpikur, domethënë e kam lexuar në një libër dhe referenca gjithsesi është në librin tim. Mirë, po kthehemi në faqen 61 të librit tuaj. Ju e citoni Jacques Rupnik, një gjithashtu dashamirës i Kosovës, i të vërtetës, para se të gjithash. Ai ka 2 shkrimet botuara gjatë vitit 1999 të 98. Njëri është banaliteti së keqës. Me që, sipas jush, ai përshkruan më së miri transformimin që pësuan serbët pas vdekjes së Josip Broz Titos. Po e citoj zotin Rupnik, Beogradi kaloi nga nacionalizmi mbrojtës në mishërimin e një nacionalizmi agresiv. Nga diskutimi i vetë viktimizimit tek përligjja e dhunës. Ndaj pyetja imja për ju do të shtrohet kështu. A mund të ma thuani një epokë historike kur Beogradi dhe serbët kanë vuajtur nga mungesa e nacionalizmit agresiv dhe përligjja e dhunës në raport me shqiptarët? Pyetja është, a është një periudhë ku serbë nuk kishin, domethënë nuk kanë ushtruar dhunë ndaj shqiptarëve. C'est ça? Oui. Fatkeqësisht, nuk jam bash historian ekspert i historisë të Serbisë apo të Kosovës, apo të shqiptarëve të Kosovës. Me ata që kam lexuar, nuk po shoh edhe shumë periudhe historike ku serbët kanë pasur, domethënë empati ndaj shqiptarëve të Kosovës, nuk besoj, ndoshta edhe gaboj. Po sipas dëshmive që i kam lexuar, që ishte një fond urrejtja ndoshta është fjalë shumë e rëndë, po është fakti që serbë nuk i kanë dashur faktikisht shqiptar për arsye etnike, fetare, më thonë shihet edhe në vende tjera, edhe në etni të tjera të cilët jetojnë shumë mirë, një kohë edhe mandej kalojnë periudha shumë të këqija, domethënë në një farë mënyrë bujqit kundër urbanëve me një farë mënyrë. Mund të shohësh në mënyrë schematike, mund të thonë se serbë kanë qenë më urban, kurse shqiptarët kanë llogarit bujqësit, domethënë nëse më kuptoni, domethënë në çfarë mënyrë, kjo është mënyra se si e kuptoj, po nuk dua të bëj një gjykim, domethënë për ndjenën e urrejtjes absolute të serbëve ndaj shqiptarëve, dhe sigur që nuk janë sjellë mirë, është fakt ndaj jush. Mirë, realisht unë vetëm desha të thëmë që Jacques Rupnik e ka përshkruar filozofikisht vetë viktimizimin dhe përligjen e dhunës, dhe s'kam çka t'i shtoj më tutje, por po nalem tash në një periudhë tjetër të librit tuaj, të pas protestave dhe grevave të minatorëve. Me 1990 në Kosovë
u vendos gjendje shtetërrëthimi dhe u ndaluan gjitha tubimet e takimet. U ndaluan mediat, gjithë shka tjetër që në botën demokratike është normale. Dhe në faqen 64 të librit, tua ju shpjegoni që Ibrahim Rugova, intelektual dhe lider politik i shqiptarëve të Kosovës atë botë, e thoshte këtë në bised me Marie-France Alain dhe Javier Gelmesh. Ndërkohë që Recep Qosja shkruante në romanin Vdekja me vjen për syve t'il, kështu, ju pra, Evropa, Franca, nuk ju besoni këtyre dhe të tjerve që tregonin çfarë po ndodh në Kosovë, apo s'donit t'ju besoni. Je crois que les Européens ne voulaient pas croire. Unë e besoj që evropian nuk kanë dëshiruar të besojnë. Evropian, Pendant très longtemps, les Européens sont për një sourds et kohë aveugles. shumë të gjatë, ata kanë qenë, nuk dojnë me pa, nuk dojnë Ils me veulent pas ndëgju. regarder parce qu'ils ont Janë të peur. verbër, janë me mec, kanë frikë. Là, on dépasse peut-être Ndoshta- le thème de votre question. Do shta po dal jashtë pyetjes suaj, Ils ont toujours eu peur po gjithmonë kanë pas de frikë la résurgence des conflits që të dans les Balkans, parce que la ketë zone est très konflikte në fragile. Ballkan, se është Et ils ont një toujours eu region peur, shumë i brishtë dhe peut-être gjithmonë encore kanë pas aujourd'hui, frikë edhe ende ils ont kanë peur frikë, d'une ndoshta rectification des që frontières. të La botë grande rektifikimi peur de ndryshimi l'Europe, i c'est kufive, la do me thonë frontière. është frika e Evropës që është Ils ont kufiri. toujours peur, Gjithmonë kanë aujourd'hui frikë encore, edhe Bruxelles a ende peur, sot le Bruxelli changement ka de frikë që frontières, të c'est ndryshojnë parce que kufit. ça a été un casus belli pendant 2000 ans. Sepse ka qenë një en kasus Europe. belli, do me thonë një Et arsye comme l'Union për européenne, luftra depuis 50 ans, 60 në ans, a Evropë. réussi à faire la Bashkimi paix Evropian për 50-60 vite problème de ka frontières. rritur që të kemi paç pa Évidemment, probleme të dès qu'on kufive, parle de- që sigurisht që prej ati momenti që përmendet modification ou autre, on se modifikim, pose një des modifikim questions apo très- diçka très tjetër, importantes, donc on ne veut shtron pas voir, çështje të on ne veut pas rëndësishme, voir trop ce qui se passe nuk autour. dëshirojmë të Et puis shikojnë, të shohin gjërat. C'était très dérangeant. en Edhe réalité, sigurisht që kanë cette penguar question, kjo çështja. N'oubliez pas, par Mos exemple, pour la mos France, harroni për shembull për Francën, toujours eu- il y a gjithmonë edhe ende ka une espèce pasur de edhe frange ende de ka një du monde intellectuel, ou journalistique, ou médiatique, qui bota conserve intelektuale, është ajo pjesa e botës Electoral. intelektuale, gazetare që Pour des serbe raisons ende historiques, ekziston për la arsye guerre de 14-18, historike, lufta l'alliance avec la 14-18, Serbie, aleancat pendant me la Grande Serbinë Guerre. gjatë Et luftës il y a së des madhe, gens en France ka qui sont ende toujours njerëz të nostalgiques de cilët cette e janë histoire-là, nostalgjik të et qui asaj considèrent historisë que dhe konsiderojnë les që Serbes sont nos serbët alliés janë traditionnels et que donc men që aleat les tonë ennemis tradicionale, që de nos amis armiqtë sont nos e ennemis. Voilà. mikëve Donc, je tonë schématise, janë mais me një farë mënyrë c'est toujours armiqtë valable tonë. pour une certaine Thonë frange vlen për disa, politique do me thonë për et një médiatique, pjesë souvent à politike droite, dhe mediatike d'ailleurs. që zakonisht janë të Pas à djathtë, gauche. Mirë. jo të Mirë, majtë. që vlerë ka kjo miqësi, po themi kështu, jo humane, pra arsye se me serbet, për shkak të sjelljes jo humane ndaj shqiptarëve, dhe ju për shkak të një armiqësie me Gjermaninë e keni një miqësi tjetër, tash që keni harru luftën. Dhe si mund të jenë miq me serbet për shkak të një momenti historik, edhe tash atë miqësi ta vazhdojnë edhe mbi një jo humanizëm dhe një gjenocid që ka ndodhur. Se kjo s'ka kuptim. L'exemple entre la France et l'Allemagne. Shembullin est un mes très bon Francës edhe Gjermanisë është një shembull shumë i mirë. L'Allemagne Gjermania nuk është armik trashëgimtar. 100 lufte kena pasur, 3 konflikte deri në 1914, 1914 me miliona të Et puis vdekur. il y a deux hommes, Madje kanë qenë dy Charles de burg, Gaulle et Konrad Adenauer, qui ont dit, Adenauer dhe De Gaulle kanë qenë dy burg shtetas, on est të obligé de cilët thanë s'entendre. mjaft, On va mo, arrêter na de jemi faire të les detyruar imbéciles. Puis maintenant, on a un të ennemi pajtohemi, tash e kena l'Union një armik të përbashkë Donc, që është Il vaut bashkimi mieux qu'on s'entende. Et puis, il y a des sovjetik. raisons économiques. Do me Et thonë puis, plus il y kishte avait edhe Jean Monnet, et puis il y arsye, avait, do me thonë ekonomike, ishte Schuman, edhe Jean beaucoup Monnet, de ishte ce qu'on appelle Schumani, les do me pères thonë d'Europe. kishte shumë Donc, ata on a réussi që i kemi à quajtur dépasser etërit e Evropës. Do me Mais vous thonë kemi savez, të i kaluar historinë, Moi, po ta j'avais keni 10 ans parasysh, unë e isha 10 quand, je crois, vjeçar, le traité de l'Élysée kur a traktati été i Elizes signé, është nënshkruar. 10 ou 11 ans. 10 apo 11 vjet, nuk më kujto.
Et quand je suis entré au lycée, kur kam hyrë në shkollë të mesme, gjuhën që kanë kërkuar prej meje që ta mësoj, ishte jo anglisht, a ishte gjermanishja. Ky do me thonë ishte pajtimin mes Francës dhe Gjermanëve. Thonë duhej që dy vendet të pajtoheshin, fillonte me gjuhën, me shkëmbime diplomatike dhe kushtetut, edhe implementimi një tandemi, të me thoni bashkëdyzimi dy fuqive më të mëdha evropiane, duhet ta tejkalonim historinë, dhe ne kemi pas gjenocid nëse mund të them, dhe Franca ka pas 1,5 milion të vdekur gjatë luftës 1914 për shkak të gjermanëve. Luftën e dytë botërore kemi pas qindra mijëra të vdekur. Edhe shumë njerëz që kanë qenë në situata të tmerrshme, me kampe, do me thonë mos të flasim për detaje. Megjithatë i kemi tejkalu këto gjëra. Tash mos të hym në detaje, por ka pasur, do me thonë, një popullat shumë të rëndësishme jevrej në Francë, si edhe e ka pranuar, do me thonë, edhe pajtimin me Gjermaninë, edhe mund të kuptoni se nuk ka qenë, edhe sigurisht e kuptoni që ka qenë e letë, do me thonë, që të bashkoni. Pra mendoni Simone Veil, e cilja kishte humbur të gjitha anëtarët, do me thonë, familjës vetë, ka qenë prezidenti i Parlamentit Evropian. Kuptoni gjurmën që i kanë bo njerëz, burrat, gratë, që kanë pas vizion, duke tejkaluar historinë, për me asjell vendeve të tyre për paqen, do me thonë, kështu duhet të ndodhë. Pra te edhe kthehemi pyetjes tuaj me Ashim Thaçi, do me thonë, për mu, unë e kuptova si një person vizionar, si dhe besoj që nuk ka më gabuar, do me thonë, ai dën ta tejkalon historinë, dëshiron që e vendet të cilët kanë qenë armiq si Franca, Gjermani, me thonë, ndoshta nuk duhet të bëhen ndoshta miq, po më skaku të pajtohen, e mandej milion kohë. Mirë, në libër ju flisni edhe për konferencën e Daytonit, në cilën Kosova, me që nuk ishte pjesë në konflikt, nuk mori pjesë. Dhe përmes dy citateve, dua të më qartësoni bindjen tuaj, nëse ishte e gabueshme apo e drejt rruga që Kosova zgjodhi dhe që e la jashtë Daytonit. Në faqen 67 të librit tuaj për Ibrahim Rugovën ju shkruani kështu. Po ju citoj. Kjo qendresë paqësore kishte për qëllim shmangjen e përballjes me Miloševićin dhe përfaqësuesit e tij dhe kërkonte zbutjen e tensione ndërmjet bashkësive. Pa dyshim, kjo i shërbeu shoqërisë kosovare që të rrinte e gjallë, qoftë edhe në mënyrë të nëndëshme, dhe vendit që të mos jetë përzirë, që mos jetë përzirë në luftat e Kroacisë dhe Bosnjës dhe në marrëveshjen e Daytonit, në faqen pra 67. Kurse në faqen 68 shkruani, mosduna e përdorur nga Rugova nuk u duk se ishte me kah të njanshëm. Me fjalët e tjera, ajo nuk solli asnjë përfitim nga që shpresohej të arrijej, përkundrazi. Dhe pastaj, në faqen 7 një shkruani. Mund të kishim përftyruar që udhëheci i Lidhjes Demokratike të Kosovës të përfitonte nga vështërsitë e ushtrisë serbe për t'i përcjell dy luftra paralelisht në Kroaci dhe në Bosnjë. Që të Horvatej të hapte një front të tretë me operacione guerile ose ngacmimi. Ai nuk deshi ta mbërthente këtë rast mbase për mungesë guximi, por mbi të gjitha për mungesë mjetësh. Atëherë, do t'i Baudouin, duat ma sharoni mua, gjeneratës të re, edhe atyne që kanë qenë pjesë e kësaj kohë, fillimisht, politika paqësore e Rugovës. Ishte e drejt apo e gabuar në momentin historik. Dhe se dyti, a do t'ishte me mirë që Kosova të ishte bërë pjesë e konfliktit, kur ka qenë lufta në Bosnjë dhe Kroaci,
dhe rrjedhimisht e Daytonit, apo më mirë që mbeti jashtë. Dhe si qartësim, me gjatë librit tuaj e citoni disa herë ditarin Ra ky morte u pam të Ismail Kadares, i cili thot katërciprisht që Rugova nuk ishte në dijeni se për Kosovën nuk flitej fare në Dayton. Të lutem, një pyetje pak më e gjatë, por En ce qui concerne Dayton, Për sa i përket Daytonit, je ne sais pas si, enfin je pense que nuk e di Ibrahim ose Rugova mendoj avait raison që Ibrahim de ne Rugova pas, kishte të drejtë intervenir që dans të les mos conflits, intervenoj në konfliktet serbo-croate, mes, do të thonë, serbo-kroat, serbo-bosnjak e tjerë, do të thonë, raison besoj që ka pas të de ne drejtë, pas aller à Dayton, mais je të crois mos en merrte réalité pjesë në qu'il n'a pas Dayton, été invité à Dayton. po unë besoj që në realitet nuk ka qenë i ftuar les Américains, perëndimor, n'ont pas Amerikanë estimé nuk nécessaire kanë d'inviter vlerësuar M. të Rugova à Dayton të parce qu'il nevojshëm n'avait të afton aucun rôle zotin à Rugova jouer në Dayton, dans sa ai nuk e l'affaire, kishte asnjë puisqu'il rol, n'était pas partie prenante pasi en që termes nuk de ishte conflit, en palë termes militaires, në konflikt avec, ose në Monsieur terminologji Milošević. ushtarake, Ça, c'est pour répondre à ndaj votre dernière zotit question, Milošević. sur la présence Kjo ou ishte non, pyetja e souhaitable tretë de ndoshta e Monsieur juaj Rugova ndaj à pranisë Dayton. zotit Rugova në En ce qui Dayton. concerne sa politique, est-ce Për sa i qu'elle a përket été politikës së finalement tij, bénéfique a ka ou qenë pas au Kosovo? do të thonë a ka sjell a e dobishme apo jo, do të thonë a ka qenë pyetja juve in fine, a ka qenë e dobishme apo Je jo me për permettrai situatën pas në de Kosovë. Unë juger nuk de son nuk do action, të gjykoj kurse dans la si mesure do me thonë veprimin e tij, pour un homme comme pasi lui, që c'était për një extrêmement njeriu si difficile ai ka qenë shumë e vështirë d'avoir une të position ketë një pozitë militariste. militariste. C'était pas son caractère. Do të thonë nuk ka je qenë crois, karakteri d'après i ce que tij, j'ai do të compris. thonë se kam kuptuar quelqu'un mirë, ka qui qenë një était person Plus volontiers pacifiste. Qui patësor, pensait peut-être que i cili ka menduar ndoshta en ayant une position që un duke peu plus pasur një conciliante pozitë avec les Serbes, il me il pourrait obtenir des résultats. mund do me thonë Ce me que moi, negociata j'ai pu mund të ketë constater, do me thonë edhe et vous rezultate ndaj me me pardonnerez, Serb. je suis un Do me observateur thonë, unë jam extérieur, je n'ai pas vëzhgues cette prej guerre, jashtë, je n'ai nuk pas e kam, vécu po vjen keq, por nuk e kam jetuar, do me thonë, përjetuar këtë kohë, këtë epokë, kjo më vetëm vëzhgues i jashtëm, me 10 apo 20 vite vonesë, do me thonë. Por me gjithat, kur kam thonë që ai nuk i kishte mjetët për një konflikt, po nuk e kishte as vullnetin, mendoj edhe aty mendoj që kishte të drejtë, sikur ta kishte hapur konfliktin frontin e tretë, ishte katastrofë për Kosovën. Ushtria sërbe, paramilitarët sërbë, ato e kishin rrethuar, e kishin mbuluar krejt vendin, edhe luftat me njëherë, do me thonë, kishte marrë, do me thonë, kishte qenë rrethona të tmerrshme, do me thonë, në një farë mënyrë ka fituar kohë për me organizuar këtë botë paralele, me shkolla, me universitete, me spitare, nëse mund të shprehëm ashtu klandestine, nëse kam kuptuar mirë, krejt stafin administrativ, profesorët, mjek, shqiptarët të Kosovës ishin larguar prej funksioneve publike, edhe unë mendoj që zoti Rugova e kishte këtë merit, faktikisht atë që ka mundur ta ketë, do me thonë, një demokraci dhe klandestine. Po një me arma, në mënyrë pasore. Do me thonë, kjo është çështja e luftrave gjithandej në botë çlirimtare, është gjithmonë rruga paqësore, mandej edhe rruga ushtarake, që është rruga e guerilës. Në farë mënyrë keni pas dy atë në Kosovë, kishit zotin Rugova, i cili ishte, me thonë, gjithmonë duke kërkuar kompromise, me thonë, me palën sërbe, unë mendoj që ka qenë gabim, pasi që pala sërbe ka qenë, me thonë, shumë luftarake, do me thonë, ajo çdo herë që ka pas humbje në Kroaci dhe në Bosnjë, sigurisht ai do të bëhej ma i vrasht, ma i keq ndaj Kosovës, pasi që ai dëshironte që të ketë, më thonë, një Serbi të madhe, ai e humbiste ëndrrën e tij, ashtu që ishte ndoshta edhe iluzion që të mendohej që me zotin Milošević mund të kishe kompromis, ai ishte komunist i rrept,
që sigurisht që rruga e çlirimit me arma ka qenë sigurisht rruga ma efikase për çlirimin e vendit. Nuk mund të krahasoj me rezistencën franceze, po me një farë mënyrë kemi pas regjimin e Vichy's me Maréchal Pétain në Francë, me thonë nuk e krahasoj kurse si me Rugove, po ai mendonte që me kompromis mund të kemi rezultate. Kurse në anën tjetër e kishmi rezistencën franceze me De Gaulle të cilët ishin për luftë, për konflikte. Do të thonë me një lëvizje shumë të madhe të rezistencën franceze që quhej ushtria e çlirimit, sikur UÇK-ja është një ushtri çlirimtare. Prindët tanë, gjyshërit tanë kanë bërë rezistencë me arma kundër nazistave, jo kundër gjermanëve, por kundër nazistave. Me thonë që mendoj që rruga e UÇK-s e kishte për nafat, do të thonë që të çlirimit me arma, armatimin, kjo është guerilla, është një luftë e vogël e ka këtë kuptimin që ka dobi të shumta, që do më thonë ki shumë dobi se që sigurisht që ushtria sërbe është ma organizume dhe më ndih që sigurisht që do të reagon ushtria në mënyrë të tmerrshëm. Unë po kuptoj shumë mirë pyetjen tuaj, përsa i përket zotin Rugova. Unë mendoj që ai nuk ka pasur si të vepron ndryshe. Karakteri i tij, pozita e tij politike e kaluara e tij nuk mundsonte që ai të reagonte të vepronte ndryshe. Ai nuk do të mund të bëhej, do të thonë, lider ushtarak i luftës. Do të gaboj, do të ishte një shef i lideri i luftës shumë i mirë. Ai nuk e ka pas ndoshta karakterin, do të thonë edhe ndoshta nuk duhet mu mundu mi kuptu. Do të thonë ata që i ki përballë duhet mu mundu mi luftu ata, jo mi kuptu. Po dalim të kjo pjesa me dhimbje e Kosovës, kur e përshurni sulmin ndaj familjes Jashari, e theksoni se ai erdhi pasi i dërguari presidentit amerikan për Ballkanin Robert Gelbart e quajti UÇK-n organizatë terroriste. Pra ju doni të thoni se Slobodan Milošević e pati një lloj drite jeshile për sulm. Por ju pashtu nuk e lini pa përmendur se ky cilësim i Gelbart erdhi pas takimeve me Ibrahim Rugovën në Prishtinë e Slobodan Miloševićin në Beograd. A doni të thoni se në këto dy takime ai e formsoi qëndrimin e tij para se ta cilësonte UÇK-n organizatë terroriste. Oui, je pense qu'au début, oui. Po, mendoj se në fillim po. Effectivement, je laisse entendre. Po, edhe ato, do me thonë, mendoj se edhe ato në të çdo kom dash të them, se mande e ka ndryshuar opinionin më vonë, nëse më kujtohet mirë, por unë mendoj që ka pas disa agenta ndikues nëse mund, do me thonë ka pas person ndikues, person që i kanë që i kanë shi të kuptojnë disa diplomat të botës së perëndimore që UÇK-ja është një organizat pak terroriste, ase edhe në atë kohë ishte fjalë pak edhe në trend. Edhe i kanë cilësu shpejt si lëvizje terroriste, po kjo vjen prej palës sërbe, do me thonë këtë cilësim. Është klasike, është gjithsesi në diktaturë. Shikoni se që po ndodhë tani, kur ka një sulm, do me thonë demokratura, do me thonë mini rendi quajnë, do me thonë sulmuesi terrorist. Do me thonë kjo është bota një e zakonshme. Mirë, po nalem të ministri ju e jashtëm, Vedrin, si e shpjegoni insistimin në atë botshëm të Francës kundër UÇK-s dhe kërkesën e ministrit jashtëm Hubert Vedrin që të denojë UÇK-ja dhe të kishte një deklaratë e grupit të kontaktit kundër pavarësisë së Kosovës. Pse me gjitha ato masakra, krime, ministri jashtëm dhe në këtë rast Franca e trajtonte Slobodan Miloševićin, siç e thoni edhe ju në libër,
zemër butësi. Fréquentable. Fréquentable. Exactement. Bah, deux raisons à cela, je les ai déjà Këto, explicitées. I thash edhe ma Une herët, espèce de janë dy tropisme arsye. pro-serbe. Më thonë është edhe pak, do më thonë është kjo pjesa Va dire, une forme de pro-sërbe në një farë diplomatie diplomaci franceze. Ekziston Et kjo, deuxièmement, dhe mande, en ce qui concerne Hubert për sa i Védrine, përket qui est un Hubert ministre Védrine, très që ka respectable, qenë një ministër encore shumë i une fois, respektueshëm, c'est le problème des ka frontières. qenë problemi Surtout I ne kufive, touchons pas aux mos frontières. t'i prekim kufi. Si d'emblée on n'est Nëse plus pour l'indépendance du jena Kosovo, për d'emblée on pavarësinë va e poser un Kosovës, problème do me de thonë frontières. më njëherë do të kemi probleme Et donc, kufi. et rappelez-vous quand même, Të ju kujtohet, la unification de l'Allemagne n'était pas très bashkimi lointaine. I Gjermanisë, me thonë sapo Rappelez-vous aussi qu'à l'époque, kishte ndodhur, nëse ju kujtohet, zoti Mitterrand kishte thonë po në rregull për bashkimin në mes Gjermanisë perëndimore dhe lindore, po mos të prekim në vijën në Dërlajt. C'était ça. Do thonë kjo ka qenë, do me thonë kjo Afrika e Evropës, do me thonë gjithmonë është kjo Afrika e kufive, edhe sot, edhe tani shihet Une espèce kjo frikë. de tropisme pro-serbe. Mandej edhe Et I kemi M. edhe Védrine, këtë pjesën c'était pro-sërbe ministre që des thash po étrangères. zoti Védrine ka qenë ministri I punëve të jashtme. Zëri I Francës të na është presidenti I Çemirët, nuk është ministri ai që vendos, ministri vetëm zbaton vendimin e presidentit. Mund ta jep opinionin e tij, po ai I përgjigjet presidenti edhe shihet do me thonë që opinioni I zëri, do me thonë I presidentit është ma I rëndësishëm, për shembull sikur në Rambuje, që zëri I presidentit vjen para të ministrit. Zotri Boduen, pas masakrës se familjes Jashari u mbajtën zgjedhjet paralele në Kosovë, në libër ato I cilësoni si maskaradë zgjedhore. Pse? Dhe në faqen 108 të librit për këtë çështje shkruani, po ju citoj. Në këtë kontekst, në tejet të rëndë, Ibrahim Rugova dhe Lidha Demokratike arritën të organizonin zgjedhje presidenciale dhe legislative për të mos u marrë në përkëm nga partizanët e pavarësisë, për të ndenjur bashkëbisedues të Miloševićit dhe sidomos për të ruajtur pushtetin që a kishte dhënë Gjoja referendumi ilegal I 1992. Vërtet besoni se Rugova I bëri ato zgjedhje vetëm për pushtet dhe për të biseduar me Miloševićin, apo e shtyn amerikanët që t'i bën këto zgjedhje që të atakonte Miloševićin dhe pastaj Clintonin në fund të majit, respektivisht me 3 qershor të vitit 1998. Question complexe, je n'étais pas sur place. Një Donc, j'aurais du mal pyetje à vous répondre e précisément, vështirë mais pasi që nuk effectivement, isha j'ai do me cru thonë në comprendre vend, por pourquoi je suis në un fakt do me observateur thonë unë jam lointain. vëzhgues Donc, j'ai cru I comprendre largë, do me qu'effectivement, thonë, ato që I kam ces kuptuar, élections étaient, këto je pense zgjedhjet, pas que M. Rugova nuk mendoj që était zoti un Rugova fanatique ka du qenë pouvoir à ce fanatik point-là, I et qu'il a pushtetit, organisé, do me thonë atë mënyrë ces dhe ka élections organizuar pour këto conserver le zgjedhje pouvoir për ta à tout prix, ruajtur Quant à pushtetin, vouloir por à l'imaginer soutenu par les Américains mendu pour që ato e kanë përkra ouvrir un Amerikanë canal de për ta négociation, hapur si një je comprends bien kanal ce I que vous dites negociatave, nëse kam Milošević. kuptuar mirë me Miloševićin, C'est ça votre nëse ka question quelque qenë part, pyetja, non? do me thonë një farë mënyrë nëse e kam kuptuar mirë, Je crois pas. On Je nuk pense pas, parce besoj. que je crois que les Américains unë nuk avaient mendoj që Amerikanët beaucoup de canaux à leur kanë disposition. pas kanalet mjaftueshëm. Et peut-être Edhe ndoshta toute administration, çdo administrat, surtout une administration sidomos një administrat në Foreign Office ose punë të jashtme ose departamenti I shtetit, ki ka 45 kanale për me arritur një target, ka shumë kanale. Nuk mund ta konfirmoj, do shta edhe Rugova ka mujtë të jetë njëri prej kanaleve, po sigurisht nuk ka qenë I vetmi. Po, atëherë, Amerikanët për një kohë jo të shkurtër, këtë e kam përjetuar gjatë gjithë kohës e viteve të 90-ta, e kundërshtuan pavarësinë e Kosovës dhe mbetën prapa cilësimit që I kishte dhënë Robert Gelbart UÇK-s. Por ishte James Rubin dhe sidomos Madeleine Albright, ky pari zëdhënës I Departamentit Shtetit
dhe kjo e dyta sekretari i shtetit, ishin të parët që thanë se UÇK-ja nuk ishte organizatë terroriste. Dhe sipas librit tuaj, kjo erdhi sidomos si rezultat i bisedave që Hashim Thaçi kishte zhvilluar me zyrtar amerikan dhe i premtimeve që kishte dhënë se ai nuk kishte lidhje me marksist-leninist dhe me grupe islamike. Sa dhe si rrezikoi guerilja me suksesshme në botë sipas Tim Gjudës nga këto elemente, nga elementet e islamizmit dhe marksizëm-leninizmit. Dhe gjithashtu, në faqen 120 librit tuaj ju shkruani se evropianët i friksoheshin UÇK-s. Pse? Për shkak këtyre dy faktorëve? Alors, pour répondre d'abord à la première Që t'ju përgjigjëm pyetjes të parë, les Américains et en Amerikanë dhe në veçanti agjensitë zyrtare, frika e tyre ka qenë gjithmonë marksizëm, me thonë lëvizjet marksiste-leniniste. Me thonë ata dëshironin gjithsesi të mos të keni, me thonë të jenë gjërat e qarta, me thonë përsa i përket ta kenë konfirmimin që UÇK-ja nuk ishte një lëvizje marksiste-leniniste të drejtuar nga një ideologji marksiste-leniniste. Kjo është legjitime. Përsa i përket islamizmit, unë mendoj gjithashtu që në atë kohë ka pas filluar të jetë një çështje strategjike. Dhe për atë dëshironin të konfirmohet që UÇK ishte një gueril neutrale në rrafshin ideologjik edhe fetar në anën tjetër. Ashtu i kam kuptuar dhe besoj që nuk kam gabuar, do me thonë evropianët, mendoj ils avaient sans doute kishin moins d'a priori, ils avaient peut-être plus d'a priori visible, do me thonë kishin më shumë si je puis dire, më një farë para et gjykime, do me peut-être plus de thonë lucidité zyrtare, officieuse. po do me thonë ishin Je veux më dire par là que les Européens aussi avaient edhe des ata contacts sigurisht kanë pas avec kontakte l'ensemble me des të gjitha au Kosovo, akterët politikë në et qu'ils Kosovë, savaient bien po e qui dishin faisait fort quoi mirë et qui kush était ka qui. bënte dhe kush Et ils çka voyaient ishte. bien, Dhe je crois, e dishin, besoj se këtë UÇK nuk ishte një lëvizje marksiste-leniniste, edhe as një lëvizje që ishte ndihshme ndaj një lëvizje islamiste. Encore une fois, faisons la part aussi. Duhet t'i ndajmë gjëra, do me thonë mos të harrojmë kur, përsa i përket Francës, që gjithmonë ka qenë ky ndikimi sërb në disa nivele të medjave, Ce qu'on dirait aujourd'hui des fake news. do me thonë fake news, si që e quajmë tani. Nuk dija për ju përgjigjëm Po, pyetjes tuaj. saktë është, jam okej. Nëse në faqen 181 ju flisni për atë që e quani loja e Sorrojt. Çka ishte kjo lojë në Rambuje? Për çka ke ishit fjalën? Ju në faqen 181 ju flisni për atë që quani loja e Veton Sorrojt. Çka ishte kjo lojë? Për çka kishit fjalët në Rambuje? C'était à l'époque de Rambouillet. Kjo ishte koha e Rambujes. Oui. Au moment des négociations de Rambouillet, si j'ai bien Gjatë compris, negociatave të Rambujes, nëse kam kuptuar mirë, je crois que M. Thaçi était véritablement voulait être très Thaçi ka obstiné do të thonë ka pour qenë obtenir in fine à shumë terme i l'indépendance. përcaktuar që në fund të kemi Jusqu'au bout pavarësinë, do të thonë ai pour avoir gjithmonë l'indépendance. ato Dans e ka l'accord, kërkuar il a obtenu ça në à bisedime, travers une lettre do me thonë e de ka Madame Albright. është dhënë një Et letër quand nga M. Zoja Albright, Veton Sorroj, lui, kurse zoti Veton Suroj, était bendoj, plus ka qenë partisan më shumë d'un iftar compromis e një kompromisit qui permettait që të mundsonte a priori d'arrêter la guerre et që d'arrêter të le ndalej génocide, lufta dhe mais qui gjenocidi, ne débouchait pas à terme po sur nuk do l'indépendance. të Je pense, sillte në peut-être que je me fund trompe, pavarësinë, mund të que, gaboj, por unë e mendoj pour lui, l'indépendance që n'était për pas te une fin en pavarësia soi. ka qenë fundi, Qui voulait me peut-être thonë qëllimi l'autonomie, ça, për c'est fundim. clair.
Ai sigurisht që ka dëshiruar të janë të autonomia edhe përfundimin e luftës. Po ndoshta edhe mund të edhe evropian nuk e dëshironin pavarësinë, siç e thash edhe më herët. Po në kretën në fund është arritur që të pranohej kjo ideja e pavarësinë nga amerikan edhe nga evropian. Gjerman po, francez jo, francez shumë pak e kanë pranuar, as gjerman. Italian tas pak nuk e kanë pranuar këtë ide. Më thonë është dashur, të më thonë loj, nëse e kom përdorur fjallën loj, do shta ka qenë pak formulim eksesiv, i tepruar. Po do më thonë në tregimin e përshkrimin e Rambouillet's, do më thonë shihet që edhe në palën shqiptare janë dy anë, dy pala, do më thonë ata që janë më të kokëfort, do më thonë që janë gjithsesi, do më thonë kjo pala e thotë që dëshironin të ketë gjithsesi pavarësinë, kurse pala tjetër, thonë kemi dy rrugë, ndoshta për me arritur në përfundimin në rezultatin e njëjtë. Pavarësia ka qenë vullneti i zotit Thaçi, po nëse shikoni edhe Kombët e Bashkuara, është edhe në rezultatën 1244 dhe në planin e artistarit përmendet. Më thonë kjo është e qartë. Mirë, me që kemi 2 minuta, në një pyetje, edhe pse i kam 4-5 pyetje, po mënohem që 4-5 pyetje, ti shëndrojnë në një. Në hyrjet e kapitullit që e keni titulluar Lindja e një udhëheci politik, kush ishte Hashim Thaçi, ju shtroni 2 pyetje, përgjigjet e cilave përshikuesit do t'ju kërkojnë. Kush ishte Hashim Thaçi, një shef lufte apo shef politik? Dhe si arriti të dalë në kryet luftës dhe në kryet vendit. Kurse 2 kapitujt e fundit janë titulluar Lindja një demokracie, përkatësisht ndërtimi i shtetit, dhe a ka mundur Kosova, pyetja do tjetë, a ka mundur Kosova të ndërtojë demokracitë mirëfillt, ose thënë ndryshe, a është bërë Kosova, a është Kosova shtet. Dhe nga ky vërejtim juaj, prej shkrimtari dhe shtetari, cila është e ardhmja e këtij shteti. Paka shumë, këtu ishin plot pyetjet që na mbeten, por për shkak të përkthimit që duhet ta respektojmë zonjën atje që na përkthen dhe përshëndesim, i mbylla këtë intervistë me disa pyetje. Të lutem. Do të mundohem t'ju përgjigj në shpejt në gjitha pyetjet. Në herën tjetër do të mundohem ta flas gjuhën shqipe që të shkojmë më shpejt. Zoti Thaçi është një shef politik. Kjo më ka interesuar te ajo, është një lider politik, është një shef politik, është një person që ka vizion për shtetin e tij dhe mundon ta zbaton. Nuk do ta krahasoj me De Gaulin, ai nuk ka qenë shef ushtaret, ka qenë shef politik. Ai ka ndërtuar Francën të lirë edhe i ka rindërtuar Francën në 1945. Ndoshta dhe mund të bëhet krahasimin mes tyre. Franca është një shtet, është e qartë, sigurt, është një demokraci e vërtet, është një demokraci e avancuar ndaj vendeve, disa vende të tjera. Unë mendoj që pas disa viteve të ekzistencës demokrative, keni pas një alternim politik, kjo është e rrallë të demokracisë. Për një kohë kaq të shkurt, më thonë pa drama, pa probleme. Unë mendoj që është një shtet demokratik, nëse i krahasoj me disa vende të tjera. Dhe mendoj që ardhmja e Kosovës është sigurisht, do me thonë, në Bashkimin Evropian, duhet të integrohet në Bashkimin Evropian. E ke që është nuk varet vetëm prej jush, por edhe prej shteteve evropiane, rruga është e gjatë, Evropa është një ndërtim i gjatë, gjithmonë e pa kryer, me shumë administrat, me shumë byrokraci, si që e thënë, po sigurisht që ka administrat shumë, edhe nuk janë vendime që mund të mirën letë. Kur je në Evropë e shihni edhe ne, sa vështirësi kanë edhe angles për me dalë prej Evropës, nuk po mund me dalë ka shletë, marrin nevojitën vitet, më thonë aty. Unë mendoj që ardhmja e Kosovës është në Evropë dhe kjo është prapë sigurisht opinioni im personal, por unë mendoj
që do t'jeni edhe në NATO, në komunitetin euroatlantik që i cilës që duhet të jetë të forcohet, do me thonë në rreth gjithë këtyre pengesave, problemeve që janë shumë të mëdha. Nuk dua të jem pesimist për fund, të jem optimist, e ardhmja e Kosovës është në Evropë. Mirë, faleminderit zoti Zhak. Unë realisht kam pas edhe plot pyetje edhe për veriun, edhe për korrigjimin e kufijve, edhe për të ardhmen me Serbinë, pastaj për rolin e Britanisë, që në libër është përmend shumë pak, që për mua është ndoshta më e rëndësishme se cili do shtet në rolin e pavarësisë, po sidoqoftë ishte kënaqësi. Ishte kënaqësi që t'ju kemi në studio dhe t'i sqarojmë disa çështje që i keni vendosur në libër. Faleminderit shumë. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Juste un dernier mot.